Përshëndetje, mirë të Kosova Presit, mirë se po takohemi bashkë edhe këtë dje. Kësaj rrade gjendemi në Tiranë. Bashkë me mua është Fatmir Hysembelliu One. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që na pranut, të vi mysafir edhe të marrim një intervistë edhe të bëjmë një bisedë të këndshme. Po shpresoj bashkë me juve. Kënaqësi. Pse One, të nisi me këto? Qysh ka mbetë kjo pjesa e One? One është një setëm nickname. Së është tema që kam pasaportë ose kanë gjelë sepse kam qenë e ri, dhe më të nga një histori shumë e gjatë, dhe më të familjare. Në emri më është vënë Fatmir, sepse një fatkesi që kështë ndodhë në familje. Dhe mamaja, dhe më të në gjithmonë, të rriste ma Oni, më shumë si për këdhe linë, kuptonë. Dhe kështu që më gjeli Oni, dhe kështu që rria, kështu se ku e që një vogër të tratë se Fatmir gjatë si kur ti që ka më burëror, dhe Oni gjatë kështu më si më i vogër. Tash edhe ne ndoshta gjithë njohemi më shumë si One. Kjo ka ndodhë sepse ku kam qenë njeri, ku bunim ato festat, ku ishëm 13-14 vjetë, që bunim ato partit, 15-18, ndrehek e këto gjë. Bëja partit dhe njerëzit të tjerë thonin, kush është Fatmir dhe kush është One, se di që ishte njëti person. Edhe pasaj kjo lidin dhe më thënë që në rrjete sociali vua të dyat, më thënë, Fatmir është Hysembelliu dhe One Hysembelliu është njëti person, më thënë, dhe kjo është. Po. Unë e nisim ndoshta prej kur ke qenë i ri dhe prej një pasionit të në shumë të madhe për futbolin. Ku e vrejtë ndoshta që po të pëlqen ka shumë futbolive, që shë nisë me futbolin? Futboli ka qenë një kushur i rim që ka qenë moshe madhe. Ka qenë tifoz i Juventusit. Aty u bëra tifoz i Juventusit, fillojnë për që futboli, klasin moshën 7-8 vjeqare. U bëra tifoz i Zjarrit Juventusit, fillova futbollin, fillova me Akademinë e Partizanit, pastaj me disa akademia të tjera shqiptare, pastaj kalova në Angli, që luajta me Akademinë e një nga ekipeve më të mira në botë, që është Tottenhami. Atje pastaj mora kontratë profesionistësh tek ekipi i Barit në Itali, pastaj vazhdova Lugano Zvicër, dhe pastaj për disa ekipe shqiptare. Tash kur flasim që ndoshta nuk luan në mënyrë profesionale futboll, mirë po mundohesh ko pas kohë me lujtë dhe keni edhe një ekip që jeni, domethënë, të linjeve që kujdeseni për to në përgjithësi. Qysh është? Është më mirë ti jesh vetë futbollist apo ndoshta kur po flasim gjithmonë për profesionist apo ndoshta thjesht të bësh termine me shokë dhe të luash? Puna është që normalisht sa më shumë profesionist jesh aq më bukur sporti dhe aq më kompetitiv është. Puna është që unë gjithmonë kam menduar, domethënë, si në jetën e përditshme, si në biznesi, që gjithçka duhet bëhet korrekte. Siç ti domethënë në vendet varfra si Shqipëria, Kosova, vende të tjera, sportet nuk janë aq lojë, aq leale, domethënë që të sinqerta, kështu që unë kam asnjë problem këtë ndeshje, nuk pëlqen asnjëherë domethënë kur mersha veshë disa ekipe i shisin ose i blenin ndeshjet, domethënë nuk të jetë emocion. Të futesh afurson, nuk luaja futboll për para, por luaj për pasion. Dhe asnjëherë, domethënë, nuk kam qenë pjesë e këtyre gjërave, asnjëherë s'kam dashur të luaj të tilla ndeshje. Dhe kjo ka qenë domethënë ajo gjë, domethënë që kur erdha në Shqipëri, pastaj lash futbollin sepse nuk kisha më emocion ta luaj këtë sport. Dhe tani që luaj një futboll tjetër që është një futboll me përmasa më të vogla, që është 6 kundër 6, më jep më emocion sepse puna është në Shqipëri, ky lloj sporti që ne bëjmë ti nuk e di kush e fiton e kush e humb, se nuk ka kompromis, nuk ka domethënë gjithë luajmë me pasion, nuk luajmë domethënë për të shitur ose për të blerë ndeshja. Dhe kjo është domethënë që ne krijuam, ne kishëm një grup shokësh prej 6 vitesh që luanin futboll bashkë, mbas e lash futbollin domethënë. Unë lash futbollin sepse kisha dhe shumë angazhime në biznes. Dhe kjo futboll që luaj tani më merr më pak kohë, por kur futesh në fushë është nivel shumë i mirë që ne vetë kur luajmë me futbollistë që janë profesionistë të Superligës ne i mundim ata, domethënë në nivelin e 6-6 sepse ka teknik tjetër dhe ka lëshmëri tjetër loje. Por kjo gjë domethënë më bëri që të krijoja pasaj këtë ekip se s'po na rrifte asnjë ekip tjetër. Për 2 vitesh që bëhet ky kampionat në Shqipëri, ne kemi të gjitha fitore dhe vetëm 2-3 barazime dhe asnjë humbje. Dhe në nivel ndërkombëtar këtë vit, vitin e kaluar kemi vajtur deri në çerkë finale. Këtë vit ndolëm në vend 4 në gjithë Europën, domethënë, të gjithë kampionët e Europës e ndolëm në vend 4. Shpresoj vitin tjetër dalim kampion. A shpresojmë edhe ne ashtu. A ka qenë e vështirë për ty me marrë vendimin me u largu prej futbollit, edhe me nis një pjesë krejt tjetër që nuk ka të bëjë me futboll, biznesi?
Unë që i vogël, do të thënë, duke lindur nga një familje tregtarësh, nga një familje biznesi, e kisha dhe qef dhe e dija që do përfshisha në biznes, por nuk e dija në çfarë lloj moshe. Unë bëj, do të thënë, gjëra që i bëj, bëj sepse i kam pasion. Nëse s'do kisha dëshirë biznesin dhe sepse unë vjen në familje, do të thënë, biznesi, do të thënë tregtarësh, biznesmen, unë nuk do mësha pjesë biznesit se s'do kisha pasion. Unë e kisha pasion dhe biznesi, po pasioni im primar është futbolli, po futbolli nuk është i përjetshëm. Zjat tek 15 deri në 20 vjet varet. Dhe kjo ishte gjë, domethënë, po ishte shumë e vështirë. Ishte shumë e vështirë, domethënë, të ndahesh nga futbolli, ishte të ndahesh me një të me familjen tënde, ose të ndahesh nga një partnere jote që ke disa vite. Dhe unë ndava gradualisht, duke jo duke menduar që sot mos do luaj më, por duke thënë se do filloj prapë, kupton? Tash kur i shikon ndeshjet edhe Juventusit, ki qaf me i shiku në qetësi veç vet, apo ki qaf me umbledh dikon bashkë me shok, apo edhe me kundërshtarë që janë kundër Juventusit, ndërsa atmosfera me u bë më mirë? Unë jam një person që nuk është se shoh futboll në televizor, luaj futboll vetë për qef, luaj edhe PlayStation futboll, por për të parë televizor nuk kam qef të shoh shumë. E vetëm ekip që unë ndjek, më thonë, është Juventusi edhe ndeshjet e kombëtares. Jam një person që kam qef të shoh në qetësinë time, sepse nuk kam qef as kirebat, sepse s'kam qef njerëzit bërtasi, kur shoh diçka duhet të jemi përqendruar. Po. Edhe një pyetje për fund ndoshta për këtë pjesën e futbollit. Kur po flasim për kombëtarët, Shqipërinë dhe Kosovën, e përcjell edhe Kosovën, të karame e përcjell futbollin po, ton, po, çysh duken këto kombëtarët? Sepse kam parë këtë kombëtar të Kosovës. Kombëtari i Kosovës po them që ka ecur dhe më shumë shumë më mirë se neve, dhe me kaq pak vite eksperiencë të tësh kaq mirë është një arritje e madhe, dhe unë shpresoj që ata të kualifikohen domethënë në European. Dhe shoh që aty ka domethënë nëse në kombëtarin ton shoh që ka shumë xhelozi midis lojtarëve ndonjëherë, aty shoh domethënë që ka lojtarë domethënë që luajnë për fanellën, edhe janë shumë atri dhe luajnë me shpirt dhe kjo më pëlqen shumë domethënë. Është diçka domethënë që do ishte krenari domethënë të luajmë ata diem domethënë me ata kombëtare. Pjesa e biznesit, e përmende që je rritë në një familje ku gjithmonë janë merë me biznes, po për tyja ka qenë e fështirë kur ke vendosë seriosisht me ju futë kësaj fushët biznesit edhe ndoshta me njësë gjithë qka prej fillimit nga ana jote? Vështirë nuk mendoj se ka qenë, sepse unë isha formuar, më tënë kur lash futbol, më tënë kur përlija futbolin, isha po marre formimin tim në biznes që ka qenë në shkollë, në bachelor dhe në master dhe isha në formim, normalisht që kur diçka e re, normalisht që ti do mësosh se sa do më thënë është teoria, por praktika është ajo që është më shumë fundamentale. Por nuk është se kam pas më thënë probleme ose të hasë më thënë vështirësi. Tash që është përshkan puna e biznesit, e ke gjithë vetën shumë mirë dhe gjithë njojmë si një ndër biznesmenet më të sukseshëm në Shqipëri. Që është kjo ndoshta kur gjithë shohin si njëri ndër biznesmenet më të sukseshëm edhe ndoshta pse jo je edhe një shambull për të rindë? Po, tani dhe më të në këtu unë kam që jam fut biznesit për 4 për 5 vitesh. Më atë që kam pësjellon biznesin është për atë që më rova shkollën, atë që më dhe mi jepet më shumë, që është dizajni, marketingu, unë dhe me zhvillimet e projekteve të reja, si dhe më të rejme që me dhe me zhvillimet e projekteve të reja, po edhe më shumë me pjesën e financës. Dhe më thënë, baba jonë ishte i sukses shumë biznes, është shumë i sukses shumë, dhe më thënë, gjithka është e kryuar nga i, por neve kemi thënë, diçka më shumë, diçka është domethënë diçka tek to the next step, domethënë tek qytetarin diku më lart, domethënë në më motra ime, domethënë sepse me idetë tona, me provojën tonë, domethënë ne kemi bërë biznesin tjetër akoma më suksesshëm. Po, cilat janë disa nga bizneset që i udhëheqni ju të e pas parasysh që jo nuk mirë ne vetëm me një biznes, por keni edhe shumë tjera? Neve, si unë si motra dhe babaj, domethënë udhëheqim gjitha bizneset, por i lem të lirë, të kendor të lirë si administratori, si drejtori, si stafi, do më thënë, neve nuk është se ndërhym, sepse japim besim të plotë, që ti t'japësh atë që ke dhe atë që di. Nëse ti nuk e bën punë si që duhet, pasaj ti hap kraun, sepse them, ke marë përgjësinë plotë. Por neve gjimon, do më thënë, rrim dhe zyra qëndrore, dhe që këtu kontrolojmë, do më thënë, pjesën e administratës. Dhe se cila nga kompanit ka drejtorin e vetë, administratorin e vetë.
me televizionin, me birën, me hotelin, me ndërtimin, me verën, me ujin, gazetën dhe shumë biznese tjera. Cila pjesë të pëlqen më shumë? Pjesa e medjave, pjesa e birrës, pjesa e hotelit apo çka më shumë? Nuk është se kam diçka domethënë preferuar, por domethënë tek secila nga ato fus domethënë atë energjinë time dhe ato mendimet e mia për të ecur më parë dhe më qenë sa më inovativ. Çfarë tipi është unë? Një udhëhec që mundet me qenë ndoshta pak më i rreft apo është tip shoqëror që edhe me punëtorët mbani ndoshta një marrëdhënie shoqërore përveç asaj kolegiale? Tani nga feedbacku që marr nga njerëzit është jam një person që gjithë punojësit më duan, sepse jam i rrept, por në rast të rrallë atje kur duhet, atje kur duhet do ta ngrej zërin, por ta ngrej zërin jo të ofendoj tjetrin, por ta kuptoj që ajo gjë ka bërë shumë, më të ketë qenë shumë gabim madhor, por e le të kuptoj që më thonë do të përmirësoj diçka. Po jam një person, do të them, shumë i komunikueshëm, i afroj njerëzit, po mbaj dhe autoritetin tim kur duhet, por në përgjithësi, do të them, nga ajo që kam dëgjuar deri tani, kam dëgjuar që jam një person që një shef shumë i mirë. One u futa edhe në showbiz, ndoshta shumë paprit, mirë po jeta që ju e bëni, jeta luksoze, të themi kështu, dëshira e madhe për meshetit, për makina, për veshje, shumë çka tjetër, sigurisht e tërhoqe dhe vëmendjen e media, po njëkohësisht edhe të femrave, sëpse në këtë pjesën e showbizit jeni përfol shumë edhe për lidhjet ndryshme. Qysh është kjo pjesa me qenë në showbiz? E ke prit, e ke mendu ndoshta prej fillimit, ndoshta kur do herë me u bo pjesë e showbizit, apo erdi pa pritë dhe doli diçka e bukur? Normalisht që ti jetën tënde e zjedh vetë, si ti është sportist, si ti është biznesmen, si ti është këngëtar e zjedh vetë, do më thëmë pjesën private. Për shumë, motra ime ka zjedh pjesën që motra ime është një person privat dhe shumë diskret në familje. Unë jam një person që më pëlqen ta bëj jetën time publike, do më thëmë janë dy gjëra të ndryshme. Duke qenë futbollist, ti nuk mund të thuash që nuk je një person publik, sepse ti nuk është se do luash ndeshje edhe pastaj do të njohin njerëzit rrugës. Domethënë ti automatikisht bësh një person publik dhe automatikisht bësh një VIP. Kështu që mua më ndodhi, nuk është se kisha zgjedhje që dhe mund të bëjmë, nuk është se nuk më pëlqen, por mua automatikisht më ndodhi sepse merresha me sport. A lodhesh ndonjëherë prej kësaj pjese sepse shkruhet shumë për ty, edhe sidomos për lidhjet tua që keni pas me femrat që janë pjesë e showbizit? Nuk lodhem në pjesën që shkruajnë sepse nuk është se kam bërë ndonjë gabim. Gjithçka që kam bërë i kam bërë në mënyrë më korrekte, takimet, lidhjet kanë qenë më shumë korrekte dhe nuk është se kam nuk jam nga ato personat që nuk më bezdis ku më pyesin njerëzit, por që unë jam diskret sepse çdo femër ku mbaron diçka, ose ku ka diçka me një mashkull, do të ketë diskretitetin e saj. Por jam një person që nëse më thuat më lodh më pjesa të ishte në vëmendje, nuk është se më lodh, por ndonjëherë ke edhe qejf dhe të ecësh, të jesh sa më i lirshëm. Shumë kur shkon jashtë vendit kur nuk të njohin, domethënë ndihesh më i lirshëm dhe në s'po them në veshje, se në veshje nuk është se vras më domethënë si të vishëm ose bën. Por domethënë ekipi është ke atë linjën tënde të bësh çdo gjë, domethënë do të kemi partnerë, për shembull, do ta shkëmbësh një puthje në rrugë ose do të bësh domethënë diçka dhe të mungon era liri domethënë në një vend që të njohin. Po, ndërsa tash a është uni në lidhje? Jo, për momentin jo. Domethënë vajzat munden me qenë të lira për me kanë qenë të lira për kohë. Nëse flasim për një lidhje të ende, kishe preferu një vajzë që merret me showbiz apo një vajzë që ndoshta është largë jetës showbizit? Jam një person, do më thënë, që nuk paragjykoj askën. Normalisht, do më thënë, është puna që kushtë të jepë më shumë dashuri. Por, nëse do zgjidhja, të dyja nuk është se më beznisim, por nëse do zgjidhja një person që do ishte më pak publik, zë dhe kisha problem. Unë cilat janë planet e tua për të ardhmen, ndoshta përveç kësaj që e bëjnë edhe këto biznise që janë, ke planifiku diçka tjetër që ndoshta shumë shpejt mundemi me pa prej anës tënde? Po, planet për të ardhmen, unë që ku jam futur dhe më thënë dhe biznes familjar, rrisit që kam si dhe më thënë përveç shive të mjenë marketing, design dhe zhvillimet të disa projekteve të rrëtë ndryshme. Kam si dhe më thënë rrisine për shumë dhe për shumë universitetit ke një ekip vetë futbolit, dhe më të që targetohen.
kam bërë këtë ekip që nisa për qef, dhe më thënë, është tani përthuar se një ekip i mirë fillë që është për 20 lojtarësh, që janë ndjem nga fushat të ndryshme, janë për shumbullë ka punë të ndryshme, janë ishë futbolist, janë njerëz që kanë qenë talentuar, po se do rëndot si futbolist, për gjithë e luaj me pasion, janë punë të ndryshme, mund tjetë një kamarier, një drejtor, punë të ndryshme që vinë dhe gjithë pasioni i mbledhë të kjo sport. Por një diçka tjetër që kam bërë është që kemi japur dhe fondacionin FAB, që fondacion që ndihmon fëmijët me aftësi të kufizuar dhe fëmijët jetim. Po mundohemi që të hapim sa më shumë Shqipëri dhe së shpejti mund të jemi në Kosovë, duhet të jemi në Kosovë. Projekte mia të reja janë të shumta, sidomos jashtë vendit, sepse në Shqipëri pothuajse kemi bërë gjitha projektet, po mendojmë të investojmë jashtë vendit, domethënë në fushën e birës, e hotelit, të bëjmë një chain, domethënë një zinxhir gjëra që të vazhdojë jashtë. Po, ne erdhëm në Shqipëri, në Tiranë, për juve. Ti më trego se sa shpesh e viziton Kosovën, edhe sa të pëlqen jeta në Kosovë. Ka pas, më të nëmë për e të parë, kam qënë në Kosovë para 6-7 vitesh, po që nga jo herë, dhe më thëmë, e vizitoja shpesh, po këto 2 vitet e fundit e kam vizituar më rrallë, dhe më thëmë, një herë, dy herë në vitë, base po të dashojmë në e femë në Kosovarë dhe femë në shpesh. Kjo pytja se vajzat e Shqipërisë apo të Kosovës? Jo, po të njëmë dikën nga Kosovët, do vimë... Po, unë për të sty, ndoshta për kashia jote, apo duke njëjtë? Nuk është se kam problemë, dhe nëse Shqiptare, Kosovare, apo e huaj, rëndësi ka të duash një person. Unë për shumë, një gjithë që shumë njërës nuk e dinë, unë jam, do të 25% prejardhje nga Kosovë, se gjyshja nga mami ka një prejardhje nga Kosovë, do të nga Gjakova, më s'ka pojë. Dhe, kështu që nuk është se... E ke vizitu Gjakova, në atë pëlqen Gjakova? Kam qenë njerë të është bërë një premiera festival, një këshu Red Carpet, dhe kam qenë. Po nuk është se pa shumë njerë, nëse ishë edhe për një ditë. Na të presim Kosovë, edhe pse jo, më ardhë dhe të mina vizitu neve Kosova presin kur vjen. Me në thirë, pëse jo. Ishte shumë knasi që të batëm në një intervjis shkurt edhe unë joftu ma shumë për onin, sepse jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë jeni një emër i njohur për publikun edhe për mediat. Faleminderit shumë. Faleminderit. Miq dashur të Kosova Presit, ishte kjo intervista me Fatmir, unë Hysen Beliu, e ne takomi prapë të djelen ardhshme. Deri atëherë, mirëmbeçim.